204 milion lek të vjetra është vlera e investimit që do të kryhet nga qeveria shqiptare për rikonstruksionin e bulevardit Jakov Xhoxha në qytetin e Fierit. Projekti i cili pritet që së shpejti të vjetë në zbatim konsiston në infrastrukturën nëntokësore dhe mbitokësore, duke përfshirë dy segmente nga qendra e qytetit deri në Shar dhe segmenti i dytë që do të zgjas deri në urën e Sheqit. Bulevardi Jakov Xhoxha do e shëndroj një pjesë të segmentit në pedonale, për t'u ardhur në shërbim traditës së vjetër të qytetarëve fjerak, që shpesh herë kanë përdorur këtë bulevard si shëtitore. Kryetari i bashkisë Baftiar Zeqa tha se përfitues nga ky investim janë 7000 banorë dhe 100 biznese që operojnë përgjatë gjithë gjatësisë së bulevardit. Bulevardi do të nënkuptoj jo vetëm infrastrukturën toksore që është rrjeti kanalizimit Ura e Zeza, rrjeti elektrik, gjithë rrjetet kablore, por edhe infrastrukturën mbitoksore që është vetë bulevardi, gjelbërim, ndriçim dhe fasada. Më së fundi do të jetë një bulevard që do të flasë shumë mirë për qytetarinë fjerake, duke krijuar shans gjithë qytetarëve të rikthehen shlodhjes së mbrëmjes që ka ekzistuar si traditë. Do të jetë një bulevard që do të krijojë një model për rrugët e tjera të qytetit të Fierit. Me miratimin e financimit të projektit do nisë më njëherë puna për përzgjedhjen e kompanisë zbatuese dhe mirëpërcaktimin e ngjyrave të fasadave. Një mënyrë trajtimi që do t'i kthej ato në vepra arti.